thash. Unë e mbaj mend shumë mirë momenti kur Anila Denaj, gazetare të koha jonë, ikën, i lëtë gjitha, që mua më duke maksimumin atë ko, isha gazetare kulturës, kur ju mullonit ekonomin, i lëtë gjitha dhe ikën jashtë për një trajnim, nëse kujtaj. Qa ishte ajo ko? Në të pesa, kjo ishte shumë e guximshme për kohën, kur maksimumi ishte ti ishe gazetare koha jonë, në të pesa. O, në të pesa, jo, lash dhe një bursë studimi në Amerikë. Kjo ishte me guximshme, se në atë ko, kush do linte një bursë studimi për të bërë gazetare. Po, nuk desha të bëshe gazetare. Edhe, puna ime në gazetari ishte shumë e bukur dhe bitë gjitha rezultoj e vlefshme për kurajon që më dha për të përpaluar shumë sfida tjera më mbraba dhe jam mirë njohse për atë mundësi që më dha atëherë, edhe pse një vit. Por, me qënë se ishte për gjatë vitit të fundit fakultetit, dhe unë kisha studuar 4 vjetë, Finance Bank, edhe unë desha të isha në bank, desha të punoja në bank. Dhe e kisha shumë qartë që ky ishte drejtimi, edhe pse kur kam ikur nga gazeta e koha jonë, dhe me këtë mundësi që e thash pak më parë, me mundësi në një bursë për të bërë gazetare, isha e bindur që kjo nuk ishte rruga ime dhe duhet gjeja rrugën time, me gjithë kosto që unë do kisha duke kërkuar punë. Dhe fati e solli që unë u zgjodha nga grupi ProCredit aktualisht, po atë kohë FEFAT, për të filluar punë si analiste kredie dhe ne na nisën më njëherë me trajnim, trajnim gjuhe, pastaj trajnim për financën dhe kreditimin në një sektor të caktuar siç ishte mikrokredia. Dhe po, ishte më logjike ajo. Se sa studimin në Amerikë për të bërë gazetare, të pak. Kjo ishte koha që unë diferencova dhe unë pata shukre si kur gjova që Anila Denaj është ministre financash dhe ekonomis, për faktin që në kujtesën time kështë e gjelur vajza që guxonte. Unë bëra një hap tjetër në 97, hapi dega e parë e FEFAD-it në Durrës. Dhe në dhjetor të 97, që nuk është një vit... për të marrë iniciativet të tila ku largësia dhe nga familja kishte rreziqe sociale, unë e marrë këtë rrezik për sipër me mbështetjen e familjes ime që ka qenë gjithmonë aty, gjithmonë pranë, edhe iki në Durrës, jetoj në Durrës 2 vjetë dhe drejtoj degën e bankës në Durrës. Dhe kjo ka qenë eksperiencë e parë me drejtimin, me të punuarit si drejtuese, që nuk ishte vetëm përgjegjëse për portofolin tënd kredis, për klientët e tu, por ishte edhe për të gjithë rezultatet e një njësie, dhe në një kontekst edhe më të rëndësishëm, banka ka edhe element të tjerë të sigurisë, që ne sigurisht trajnojshim shumë dhe ProCredit i ka qenë një nga institucione që në trajnonte më shumë se çdo institucion tjetër dhe nuk e bënim këtë duke mësuar, e bënim se trenojshë mirë. Por në ato 2 vjetë në Durrës, po, Markova hapin e tim të parë si drejtuse, edhe duke jetuar në Durrës, sepse në atë kohë nuk ishe kjo lehtësi transporti, jetova në një shtëpi me qera, kështu që më kryoj edhe një hapësirë tjetër nga ana sociale, për të përballuar disa vështirësi që i ndjeva më vonë, kur fillova rrugën si konsulente internacionale, dhe mbi gjitha vetmin, sepse kjo punë është e bukur, dhe tjesh drejtuse është shumë bukur, po unë saroj, drejtuse imi parë, Gjerman, ka thë një shpreje, kur mora këtë hapim për të bërë drejtoresh dege, je sigur, më tha, që do hysh në këtë rrugë, se sa më lartë të shkosh, aq më vetëm do jesh. Edhe, kur balafaqohesh dhe me distancën fizike nga njerëzit e afër, duke filluar nga Durrësi në atë kohë, po më vonë në rrugëtimin që bëra në botë, janë të dyja. Je lartë në pozitë, por ke shumë vështirësi të tjera, edhe njeriu duhet t'i faktorizoj të gjitha. Kështu që tani jam mësuar, s'të bën përshtypje më. Tani, shiko, asnjë punë nuk e ngjan tjetrës, dhe asnjë përgjegjësi nuk e ngjan tjetrës, kështu që nuk mund të thot asnjëri që është mësuar. Kuptohet që krijon një farë eksperiencë, e di se nga fillohet, si ndërtohet. Unë jam ballafaquar me shumë pozicione drejtimi në disa vende të ndryshme
dhe jo vetëm në Shqipëri, dhe kam parë që nga herë nuk të mjafton të dish vetëm nga ana teknike, po të duhet dhe të akomodohesh në shumë aspekte tjera lokale. Edhe të qenit në Shqipëri si drejtuese, mbas kësaj eksperiencë internacionale, në fakt më tregoj që në vendin tënd, duke folur gjuhën tënde dhe duke njohur mentalitetin e vendit tënd, është më e lehtë. Në fakt, unë kur po shikoja në parlament, në kohën që ishte praktikisht e rrethuar, në ato momente njeriu o largohet, o friksohet, o hesht, ti vazhdo të folur normalisht, dhe unë vërtet po mendoja, që të ka mësuar, ti është ka që ftohtë edhe prerë në vazhdim në punës tënde, dhe në eksperienca jashtë, se ke punuar në vëndet çuditshme, praktikisht. Nuk mendoj që është eksperienca jashtë, mendoj që është dhe fakti se për çfarë jam aty. Në që se unë aty isha duke folur për bugjetin, dhe e kisha fjallë, dhe ajo fjallë i drejtoj si deputetve, ashtu dhe qytetarve, prevalon objektivi për cilën ti janë aty. Kuptohet që kur vjen një grup dhe ishe dalje ime e parë, dhe nuk mund të mojë që kisha dhe emocione, po ndoshtë ajo dalje mojë që dhe emocione. Edhe më ndihmoj, sepse për mua isha objektiv për cilin isha, dhe nuk e mora as personale, prandaj dita bëj diferencën, edhe pse nuk isha e këndshme. Po ti rikujtoj unë vendet ku ke qenë, është Bolivia, El Salvador, Ekuador, Mozambik, Rumani, super eksperiencë. Në papesushme që i ke bërë me këtë mosh, ti ke bërë këtë gjirë. Kam lëvizë shumë shpejt, edhe jo gjithmonë kjo është pozitive, sepse nuk i shikon dot rezultatet e një pune që ke bërë. Me gjitha të, mendoj që duke qenë brëndat njëtit grup, pra kanë qenë vëndet të ndryshme, po ka qenë njëta bank, njëti grup, njëti holding, i cili fliste me tjetë në gjuhë dhe me një organizim perfekt në nivel qendror në Frankfurt. Dhe me një impenjim shumë të madh të drejtuesve të Prokredit për të folur të gjithë njëtën gjuhë, si në vlera etike, ashtu dhe në aspekte profesionale. Pra, lëvizja fizike ishte e vështirë, po pjesa e kontekstit të punës, duke qenë në të njëjtin grup me këto vlera, ishte më akomoduar. Ndërsa ambientimi me vendin ka qenë relativisht i vështirë në disa vende, El Salvadori më i vështirë sa të tjerë, se kishte edhe çështje sigurie. Ndërsa Afrika që duket pak më e frikshme për shumë veta, ndoshta edhe për miq e shok, jo. Vështirësia në Afrikë ka qenë tjetër, nuk e kuptoj në fillim. Nuk ishte fizike, nuk ishte nga ana e infrastrukturës, as nga njerëzit, ishte në punë. Pasi ne vim me një ritëm të caktuar dhe të bërit të detyrave tona, dhe ritmi shpesh nuk kombinonte me kontekstin lokal, dhe ishte e vetmi vend që unë e kuptova pak vonë. Unë vazhdoj me ritmin tim, bëja një hapa para. Më shumë se Shqipëri ishte ritmi një ndryshme? No, shumë. Po, kjo më mësoj që për para se të filloja të ekti e unë me ritmin tim, duhet të mësojsha dhe të njihja kontekstin lokal më shumë se sa të detyrojat gjithë të esin me një ritëm. Dhe e kuptova pak vonë, po ditën që ndryshova gjirat, parë që rezultat ishe më të mira. Pse? Nga 10 pritshmëri, vura 2, po të pak të në ato 2 bëheshin, dhe që isha unë pak më shumë, që ishin dhe ata, dhe kjo krijonte një klim tjetër, ndërsa me 10 as nuk bëheshin, të gjithë ishim frustruar, dhe në fund, kishte asnjë përfitim. Në vitet e fundit, unë, në 5 vitet e fundit, unë kam qenë angazhuar në 4 vjetë të kë enti regulator i telekomunikacionit, AKEPI, dhe kam pasur mundësi që t'jap edhe mësim, kryesisht për shkollën e administratës publike, në kontekstin part-time, dhe disa kurse për ish punonjës të mi, të cilët më pyesnin më mbrapa, ke ndryshuar shumë, se duke më parë si trajnere, shikone një personazh më të relaksuar, se si trajtuese që ishte gjithmonë kërkesë llogarie. Po besoj që është çështja e punës, presioni, ngarkesa, bën që nganjëherë ta transmetoj të tjerët. Unë e kam mësuar shumë nga Afrika që ta amortizoj këtë, dhe kam mësuar atë që mbase s'do mësoja në asnjë shkollë, në asnjë PhD, në marrëdhënie me njerëzit. Dhe ndoshta kjo është arsye pse marr pak më tepër kohë kur marr dhe vendime, sepse dua të jem shumë e kalibruar në vendimet e mia,
dhe duke menduar gjithmonë dhe në këpucë të tjetrit, sidomos të çështjeve të personelit. Por pastaj kur kam argumentat un marr vendime dhe nuk do të thënë vendimin për të bërë ministre financash si mora u mendove? Nuk isha ko. nuk ishte nga ato vendimet si një punë tipike. Me gjitha të është një angazhim profesional në rrëth parë, por edhe personal për të kontribuar qëfë me eksperiencën time, qëfë me karakterin tim, sa do të mundëm. Unë vazhdoj të imëshoj faktit, dhe kjo s'ka lidhë me të qenit femër, se është që ke zauruar faktit që ti jemi sa më shumë zonja, të ketë zonja drejtim. Mua më ka dhënë nësi faktit që është ministre dhe përsërisë gjithmonë këtë, një impajt që guzon. Se ky vend të kryon pamundësi për të vazhduar të guzosh. Në fillim si vajzë dhe pasaj edhe si grua kur ti bësh nën sa më shumë. Si ke reguluar punët e tua me të qenit me të pasurit familje, me të pasurit fëmijë, si ndave gjërat, si ke ndarë gjërat, që i ke thëmburit? Me rutinë të gjithë të rutinë, ka shumë zonja si unë dhe si ju. Sot i gjenë shumë, që jo vetëm gudzojnë, po i kanë dhe balansuar, edhe jetën profesionale edhe familjare. Dhe kam shumë shoqet mia që bëjnë të njëton balans në jetë, dhe si profesioniste dhe si familjare. Mendoj që është një zgjedhje e cila ka efektivitet kur partneriteti në familje është i pranuar. Unë kam një bashorti cili më ka pranuar si partnere, kështu si që jam edhe profesioniste, e vetëm si grua. Prindrit nga ana tjetër, se shpesh mija rri dhe tek prindrit, e nuk rri vetëm tek ose me bashortin. Në që zgjedhje këtu? Vjen. Dhe shpesh bënim shaka se është në moshën 9-10 e gjysëm edhe është në fazën e Fortnite-it. I thash, u çudit që kisha televizor ka qëtë matë. Dhe i shumë i lumtur se ka parë ka qëtë matë në ambjente. I thash, mund të marrim PlayStation-in ma ndo njëherë kur t'jem shumë vonë. Tha, jo, së është ministri. Nuk mund të më dhe bëri ndarjen dhe rëndësin. Kuptohet që nuk është e lehtë, sepse unë i mungoj edhe të gjithë, por ne kompensojmë në një formë apo në një tjetër. Prap. Nuk besoj se e njeh kush, periudhën tënde jashtë, se çfarë ndodh në ato vende. Çfarë vende ishin? Do të thënë, sa të kujtojnë tani që je në krye të financave të këtij vendi, të Shqipërisë, të vendit tënd, që praktikisht ke drejtuar një bank, po jo gjithë financat e këtij vendi. Çfarë të kujtojnë, çfarë të ndihmojnë, çfarë të sjellin ato eksperjenca? Unë shpesh më kthehen disa nga eksperiencat apo njohuritë në vendet caktuara. Së fundmi po diskutonin për një çështje që mund të jetë shumë e rëndësishme edhe për të trajtuar nesër. Sektorin se si mund zhvillohet ekonomia agrobiznesit në Shqipëri në një format ekonomie shkale në value chain, në zinxhirin e vlerave. E kam parë aq shumë të materializuar këtë në Ekuador. Kam parë përfitimet e saj në një vend ku vërtet, kur ne kishim vështirësi për të marrë kthimin e kredive mbrapsht, thoshim, është e pamundur që të jetë nga pamundësia, është nga dembelizmi, sepse mundësitë që jep të zhvillimi ekonomik i atij vendi, se rezultat i disa platformave, ajo që thash pak më parë, value chain finance në agriculture, dhe këtë diskutim e kam edhe me ministrin Çuçi kur diskutojmë për platformat e caktuara. Pra, ka eksperienca të cilat të kthejmë mbrapsht kur jeni në një diskutim caktuar. Kuptohet, janë eksperienca të ndryshme. Kjo është hera e parë që unë ekspozohem në një pozicion të tillë. Kam ekspozime që lidhen me nivel ekzekutiv për nivel bankash të nivelit të dytë. Por jetojmë në brenda konteksteve ekonomike të cilat detyrimisht duhet të ridimensionohen, dhe në Shqipëri ekonomia shkallës dhe zhvillimi i ekonomisë në sektor të caktuar me potencial zhvillimi në këtë madhësi është domosdoshmëri. Flas për turizmin, flas për bujqësinë, të cilat duhet të ridimensionohen dhe duhet gjejmë një model të ri ekonomik zhvillimi, qoftë për investitorët vendas ashtu dhe për të sjellë investitor të huaj. Dhe të mundësojmë edhe një punësim më të madh. Ku është më shumë gëzmimi në financa apo në ekonomi? Ku ndihesh më që kërkohet më shumë prezenca e ministres? Unë mendoj që në ekonomi,
për disa arsye, sepse aty po bëjmë diskutime të rimodelimit të formatit, por jo vetëm. Dhe por nuk mund ta ndaj. Edhe në financë, sepse ka çështje që diskutohen, debatohen, por strukturat janë vendosura. U bë prej disa vitesh që ka edhe mendimin të donatorëve të ndryshëm, Bankës Botërore, BERSH, BE, të cilët kanë ndihmuar Ministrinë e Financave në veçanti të implementojë sisteme të cilat do të ndihmojnë të marrin vendime më të mira nesër për buxhetimin apo për analizat të caktuara fiskale. Dhe për sa kohë kjo pjesë e parë është bërë, si synon të fokusohesh ato pjesë që janë akoma në zhvillim. Së bashku me zonës ministren që ndjek çështjet ekonomike, jemi duke parë dhe mënyrën se si mund të ristrukturojmë AID-ën si një agjenci e cila të ndihmoj edhe investitorët e huaj për të ardhur në Shqipëri dhe për të njohur më mirë potencialin e vendit. Kështu që nuk mund të themi që është ndarë me thikë ndarja për arsye të cilat ndoshta lidhen edhe me disa procese që ishin duke u finalizuar. Unë kam marrë pjesë në shumë aktivitete të zyrave të punës dhe kjo i takon një pjesë tjetër të ministrisime, se ministria është shumë e madhe. Shumë madhe, unë me si po gjatë dhe, në shumë madhe. Pra, veç anës fizike, ka edhe e komponentin e fushës veprimit, është Ministria Financave, Ekonomisë dhe Punësimit. Dhe kuptojt e kjo e fundit ka një portofol shumë të madhe aktivitetesh, të cilat janë shumë të rëndësishme për të ndjekur, dhe ku impakti dhe rezultati e shumë i prekshëm. Dhe në fakt është ai rezultati final që duam të marrë. Unë në fakt e doja këtë pjesë të parë në zyrën tua, jo në timen, për një lloj për ta bërë më informale, po zyrat nuk janë kurrë informale dhe nuk arrij dot të pyes më shumë për Afrikën, Venezuelën, Ekuadorin, çfarë ndodhte atje që mund të ndodh këtu. Po e pres dhe jam e sigurt se edhe publiku e pret me shumë, po me shumë kënaqësi dhe me këshëri faktin që flet ministra për herë të parë, flet ministra e ekonomisë dhe financave. Flet shumë pak në media. Është sa të mësohesh me klimën apo nuk mendon që hyn prej gjërave? Jo, unë nuk kam ndrojtje të flas, as të bile është kënaqësi që të flasësh, por e para është një kohë shumë e limituar. Edhe kjo nuk do të thotë që e folura në publik nuk duhet të ndodhë, është obligim moral në atë. Por është dhe që me kohë. Unë besoj kam ardhur për të bërë një detyrë dhe nuk duhet të filloj të flas për para se të kaloj disa procese dhe të konfirmojmë disa procese. E majt? Socialista? Unë jam e majt në bindje. Kam qenë gjithmonë, besoj tek e majta dhe politikat e majta. Ndoshta dhe vendet që unë kam jetuar kanë pasur të njëjtën qasje dhe duke punuar dhe për një bank ku fokus ka qenë zhvillimi, development, gëshetohen politikat e majta ose majtiste me atë që unë kam bërë gjithmonë ose jam mësuar ta perceptoj si politik zhvillimi, që është development. Nuk duken të djathta politikat zhvilluese të këtij vendi? Nuk do ta thosha që nuk duken. Janë, çdo politikë e cila sjell të ardhurat më shumë për qytetarët është zhvilluese. Por kur flasim për të majt, flasim për një bazë dhe një shtrirje më të gjatë të gjerë të përfitimit. Dhe në këtë aspekt, të qenit pak më fair, më të drejtë, për të qenë pak më social, vlen të politikat e majta. Por kjo nuk do të thotë që kundërshtoj në thelb pamundësinë zhvilluese të politikave djathta, nuk absolutisht jo. Rumani, si a doli Rumania që ne s'po futemi dot në atë rrugën ku ka dritë fund tunelit? Është interesante se në Rumani janë 22 milion banor dhe në fakt sa herë kam thënë si ke perceptuar Rumaninë. E kam perceptuar gjithmonë si një vend evropian edhe para se të isha në Evropë. Në raport me respektin ndaj ligjit, të 22 milion banorët kanë qenë në raport me ligjin në një dhe në respektim të tij nga gjërat më elementare, tek vizat e bardha, dalon te tramvaji. tek formalizimi
nuk mendonim kur diskutonim në komitet kredie nëse sa përqind e ka deklaruar se se ka deklaruar në bank. Jo, deklarimi në bank ishte pothuajse 100% ai formali që ndodhte në realitet. Pra, ky konteksti i pjesës dy bilancës që se flasim me gjumë tjetër. Pra, ata kishin që në 2003-shin që kam qenë dhe kam jetuar aty, kishin të tejkaluar këtë proces, ndoshta dhe të trashëguar në një edukat të më parshme, apo shërbimet e caktuara të cilat të siguruara nga shteti, nuk kishin humbur shumë nga sistemi më parshëm. Pra kishin ruajtur, edhe Maqedonia ka të njëjtën, kanë ruajtur më të mirat e sistemit më parshëm në disa shërbime. Do shta për ne ka qenë e vështirë, nuk në gjukojmë do të jemi ndryshe për historinë që pati tranzicioni, edhe nuk është edhe për ta marrë si benchmark ose si model Rumani, por umunët janë shumë të formatuar të rregullat e lojës. Që dhërë është në këtë proces? Një ministre në i moment delikate të nëndësishëm të historisë së Shqipërisë, që quhet udhë kryqë edhe për mendimin dhe për ekonominë, edhe për njerës, ndjem dhe bajzat të rinjë që po ikin këti vëndi, që të dohet të lije pas, si e marë si mundësi, se nuk përsoj që e shikon këtë detyrë thjesht një plus të rëndësishëm në karjerën tënde si ndërkombëtare, ku do rikthesh gjithmonë, ke gjithmonë mundin tënd. Po, për momentin nuk po mendoj çfarë është next. Për momentin është kjo dhe kësaj duhet i dalë për para, me gjithë vështirësit që për shikon, dhe mbi gjitha me shumë ndeshmëri. Unë mendoj që asë një gjë nuk e bëndot vetëm një minister, e bën një ekip, dhe unë gjej një ekip këtu. Qofë në nivel zënës ministrash, ashtu dhe në nivel tjetër, kuptohet që ka ndryshime në një përqindje të caktuar, por kjo ministri ka një avantazh në krahasim me ndoshta ministrit e tjera. Rotacioni i stafit është më i ulët se ministrit e tjera dhe këtu ka personel që kanë qenë dhe 20 vjet ose 25 vjet në detyrë, që tregon që pavarësisht se si kanë qenë lëvizjet në nivel politik apo në arenën politike, specialistët kyç apo drejtuesit kyç vazhdojnë të jenë dhe ruajnë perimet bazë në lidhje me buxhetin, me treguesit fiskal, etj. Dhe kjo është një kënaqësi. E dyta, unë këtë ministri e kam njohur pak, fare se të bësha ministre, pasi kur u shkëputa nga Prokredit, pas një kontratë 12 vjeçare me konsulencën, me qendrën në Frankfurt, me qënë se me të njëtën kontratë unë mund të shkoja diku tjetër, por nuk mund të vazhdoja të udhëtoja, sepse ndërko djali im ishte 4 vjeç dhe nuk mund të bëja të njëjtën punësin për para. Bëra një shkëputje nga konsulenca dhe kuptohet që ka disa klauzola, ajo shkëputje, një për tyre ishte edhe nuk është aq kollaj mbas 18 vjetër shkosh në një bank tjetër, se do një kohë. Kështu që në atë kohë erdha këtu, si një ftesë e ministrit të sekoja, zotit Sani, dhe e njoha pak ministrin, duke qënë në administratë publike, kuptohet edhe pak një komode me gjithë gjërat, por e njoha nga afër, dhe kjo ka bërë që edhe në rikëthimin të njësi ministre, disa procese, disa njohje, disa komunikimet janë më të lehta, se sa të ishen rishtazi të implementuara duke ardhur si një person i ri. Është e vështirë të vish, me njëherë, si mirë se finansash, në qofë se, ose ekonomisë dhe përinisë të tjetër, pa kaluar më parë në qofë dhe një vit e gjysëm në një pozicion administrat. Me sa duket edhe ish kryeministri Berisha ta pranon faktin e të qenit profesioniste e fushës, vetëm që nuk të quan drikull për shumë, po të quan madam falimenti. Fjala madam është e bukur, po fjala faliment nuk është. E para, sepse nuk mendoj që për 3 muaj si drejtues e fondit të sigurimit të shëndetit publik. Arrit të pafalimentohet. Kjo është. Dhe dyta, nëse arsyet e dhëna në komentet, zotit Berisha, janë të lidhura me mos pagesa, besoj që ata që e njojnë ligjin e bugjetit, i cili përvalon vitë gjithë shka, të mjepnin të drejtë. Me qita të, unë lërsoj dhe fjallën madam dhe vete me të dhe knaqo. Shumë knajsi në këtë pjesë të parë, që do kalem pastaj në pjesën tjetër, që dua të pjesë më gjatë edhe më gjërë, për frikra që ka gjithë Cecili për e nërë, sepse kemi qartë besoj që në kur ka përplasit forta politike, njërëzë ju shtohen pasigurit, për dëmë për në studio, në ndërëtare. Falemderit. Falemderit, Jova.